What is this? Mbrojtja e Palit Lekaj dhe dy ish zyrtarve të komunës e Gjakovës të akuzuar për keqpërdorim të pozitës apo autoritetit zyrtar i kam paraqitur kundërshtimet e tyre me shkrim gjykatës në Gjakovë. Mbrojtësi i të akuzuarit Palit Lekaj, avokati Arianet Koci, tha se pos kundërshtimeve që i ka paraqitur me shkrim e rezervon të drejtën që të ftojë dëshmitar. E kemi edhe një obligim i cili rrjedh prej neve 256 kodit procedurës penale. Obligimi mi paralajmëru dëshmitar, ku ne rezervoja drejt nëse eventualisht nuk urdhët. Këtë të dëshme plëtsu ndaj jush obligimit. Mune edhe ma vonë. Po ashtu edhe mbrojtësit e të akuzuarve Qazim Mehmeti dhe Nikol Leshi, avokatët Meshari Selimaj dhe Ndrec Dodaj, kundërshtimet e provave dhe kërkesën për hedhin akt akuzës, kësaj gjykati akshin adresuar me shkrim. Kurse prokurori prokurorisë speciale Faik Halili kërkojnë nga gjykata të refuzoj kërkesën avokatëve për hedhjen poshtë akt akuzës. I kundërshtojnë në tërsi kundërshtimet e akuzuarve të parashtruara për mes mbrojtësve të tyre, duke u nisur nga fakti se akt akuza e prokurorisë speciale Republikës Kosovës është plotësisht e argumentuar. Si pas kësaj akt akuze, Lekaj, Mehmeti dhe Leshi akuzohen se gjatë muajt mars të vitit 2012 në bashkryerje kanë te kaluar kompetencat me qëllim që të përfitojnë qëfar do dobije pasurore për vete apo për tjetrin duke shkaktuar dëme komunës e Gjakovës dhe banorve të fshatit Jahoc të kësaj komunë. Gjukata me akt vendim të veçant do t'i njoftoj palet lidhën me kërkesat e parashtruara.